Për të partisë populore evropiane të gjelbrit dhe socialdemokratët në parlamentin evropian i ka ndërguar një letër presidentit të komisionit evropian, komisionerit për zjerimin dhe për të lartë të bëhes për politikat e integrimit dhe sigurist për zjedjet në Serbi. Eurodeputetët kërkoj një etim dërkomptar të zjedhjive parlamentare dhe lokale serbe. Letra gjithashtu kërkon dhe rezultatet e zjedhjive të mos një ndërisa të përfundoj një etimi plot i pavarur për pare gullësit zjedhore. Konkretisht kërkojt verifikim më i detajuar për procesin elektoral në Beograd, ku pretendimet për manipulime zjedhje shkanë qenë më të mëdhan nga opozita. Letra citon raportin e vëzhguesve në dërkomptar të zjedhjive të cilët thonë se procesi elektoral në Serbi nuk mund të cilësoj e tilir dhe indershëm. Vëshguesit kanë folur për pare gullësi dhe mashtrimet apura zjedhore. Eurodeputetët theksojnë se gjatë procesit elektoral u bën akuza publike për blerje votash, abuzime e burimet publike, falsifikim të listave zgjedhore dhe blerje të medjave nga qeveria, pritet që më të të shkurt Parlamenti Europian do të votoj për rezolutën për zgjedhjet serbe, dërko qeveria serbe ka muhuar akuza dhe i vlerëson zgjedhjet si të lira.